E një shkojmë tek qunat. Quna, qfar keni sa juar sot? Sot e kemi dal jasht orbite. Si jasht orbite? Do flasim për alienët. Për alienët? Po, po, dhe ca nga ju besojnë, ca s'besojnë, ca ma di i kanë takuar. Po ti pse s'thua që kemi një alien mes nesh? Po, ta shofim. Pas kemi patur një alien mes nesh dhe nuk e dinim? Po, po. Ta shohim njërë se kush është një alienit. E të shohim. Ja, ku jemi për sëri edhe sonte të dashur miq, ju kërkoj ndjes për pamjen time, po më kishte zënë gjumi në koltuk dhe sa u zgjova para 5 minutash. Një fakt interesante edhe për sonte. Është provuar katërciprisht që një Benz 2002-shit me motor nafte harxhon 0 litra benzinë. Kalojmë tani te tema e mbrëmjes së sotshme. A ekzistojnë të vërtet alienët apo jashtëtokësorët, apo nuk ekzistojnë? A besojnë të ftuarit tanë që ka jetë out there, jashtë pragut të tokës? Do të pyes të ftuarin ton të parë, Sinjal Hoxha. E mirë mbrëma, o Higerta Sako. Faleminderit për ftesën, jam shumë i nderuar që jam pranë teje. Dhe ti je nderuar që je pranë meje, sigurisht, apo jo? Është e vërtet Sinjal, respekt e paqim gjithmonë në të dy. Tani, si mendon ti, ekzistojnë apo nuk ekzistojnë alienët? Se ti e i bredhur dica gjëra më shumë. Jo, i bredhur si amun tani. Në përbot, thash. Okay. Alienët që thua ti, unë mendoj se ekzistojnë dhe janë mes nesh. Ata kanë vite që kanë ardhur në fakt. Ca vinë dhe ikin, ca rinë për gjithmon. Po që punë kanë këtu ata, për ca vinë o Sinjal? Vinë që regulojnë dhëmbët, vinë bëjnë mbjellje floku, bëjnë ndëryrje kirurgikale, bëjnë shumë gjëra. A, vinë nga që ju bje më lirë si që vinë italianët dhe greket që vinë e bëjnë dhëmbët e bëjnë gjëra. Fakaj, po ti beson të alienët? Cuq. Do me thë nuk beson që ekzistojnë jashtëtokësorët? Jo, jashtëtokësorët për mua ekzistojnë. Madje unë kam edhe një histori, më kanë marrë njerë dhe më çpuan lartë. Wow, qëfar thua, Ervin? Unë s'tia që fare. Jo të trembur, po miku gjaku në fund të këmve, po të themoj. Po, po, e marrë me mënë, e marrë. Po për që të morën, që ndodhi, ha? Që të tarë? Më morën apsirë në një autogrill, më qerasen me të ngrena, me të pira. Kur shoh aty unë kishte edhe futbolistë të tjerë, ishte Zidani, Pele, Maradona, e ca tjerë. E i pyesur, ore, përse më zgjodhët mua, për ça më sollet këtu? Edhe më thot ai alieni madh, Çipi. Ne kemi përzgjedhur futbolistët më të mirë nga çdo shtet i botës o lorik. I them unë, o vla, po unë si jam lorik çana, jam Ervin Fakaj, më ke gatruar, ça bën kështu? Sa mbaroj fjallën unë, një të hapë derën a i e më hodhi nga apsira e përposh. Ua, po si shpëtove? Fatë që rash me një grua. Fatë i madhë ka shpëtuar zoti. Ka që ti si artist që je beson, apo nuk beson? Ding, dong, ding. Qa thua mo? Të thash mirë mbrëma në alienqe, Gerta. Flet alienqe? E flas, sepse jam alien. Qa thua mo? Ja. Oh my god! Mos u trëmb. Një alien në formë njeriu nuk e prisja, vallaj. Po pse qarë në andin e alien në ti, e? Njerës jemi, si juve. Vetëm me ca ndryshimet vogla. Qa ndryshimesh? Po ja, përshemull, ne nuk kemi i thëmbra. Po pse ke ardhur ti? Po, unë isha nisur për mision në Jupiter dhe i rash nga toka për më shkurt. Po. Duke ecur rrugës mire e bukur, më doli një kthese pa pritur, e mora qik gjerë dhe u batova. Kam rënë u gjerëta, mund patos. Bëra të ndizja anje nuk ndizej më, këshu që mora karotres dhe qova në një ofqin. Kam 20 vjetë që përpishem të arugulloj të kthejmë në atë dhe nuk bët. Ta ngellur anje më patos për një pomp nafte, moj motër. Po pse do të largohesh, e? Po që të pëjtëri këtu, hajde dhe të kësharë në Ispajnë, në Fransë, në një Itali, edhe Ria. Po këtu o, këtu është vënde popuj. Po do të ikësh ikë vlakë putë zverkun.